Você é de meu cerdo. Sako kadar şunu bugün bu? Tu aşte ni vite dün vite. Şu o? Evlenim bu. Yem tri. Kuşne der ti mitle. Ni gok şok. Bogusun. Bogu shumë. Dhe qka të fjesht? Êshtë bërë në ishije të jazakonshme. Edhe... Ka dhe pa të fjibër? Vendosë një standart. Fantastika. Çdo gjë është perfekte. Edhe si për janë dy lloma tjera? Janë lloma të gjumit. Po. Për gjumit, po. Është ka përfitë bash shkalla e ulët. Me ulët. Adam me stidu. Pas ta thosh se sa është i ulët, jo pak më njëjtë. Fantastike. Asnjë lloj këtu ka edhe një banjë të vogël. Sa ndryshimi me çfarë kanë në Zvicër e në Austri në nivelet më të larta, ajo kështu kot. E kanë qa. Mirë, shumë faleminderit. Në fakt, jam aq i lumtur nga kënaqësia që më ka dhënë ky investim këtu, cilin fillimisht e pash në disa materiale që më çuan si informacion nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit gjatë kohës që po ndërtonin qendrën e re turistike të Ermoshit. Dhe s'besova që ishte reale. Mu duk thash, u shëdi, mos për bën dikush shaka. Pastaj mura Toninin, edhe i thash, i qoha fotot, dhe i thash, po tha janë 4 djem tanët të Kelmendit, edhe me thënë drejtën për ta shprej këtë knajsi që buron nga një njohja e madhe për faktin se keni bërë një investim këtu që natyrisht është investim juaj privat, por është një shembull jashtëzakonshëm i vizionit për të parë larg, është një shembull jashtëzakonshëm i respektit për traditën e kthyer në një objekt, në katër në fakt objekte, po janë të katërta njësoj, cilat janë bashkohore, por
mishërojnë gjithë elementet e traditës. Është një shembull shumë inkurajues dhe frymëzues për atë që do jetë nesër. Unë jam i bindur e gjithë kjo zonë dhe gjithë zona e Shqipërisë në fakt malore, ku sigurisht turizmi ka nisur të marrë frymë, por do zhvillohet gjithmonë më shumë dhe natyrshëm pak më pas se sa që ka filluar të zhvillohet turizmi bregjetar, që është edhe më i thjeshtë në shumë aspekte. Dhe është një shembull shumë domethënës dhe kuptim plot edhe për ne, edhe për qeverisjen vendore, për të qenë kërkues në të gjithë parametrat që kanë të bëjnë jo thjesht me rregullat bazë dhe me volumet, por edhe me estetikën, edhe me shijen, e cila është magneti kryesor në tërheqjen e vizitorëve, në tërheqjen e turistëve. Më vjen shumë mirë që më jepet kjo mundësi që shumë simbolikisht t'ju bëj një vlerësim që jo vetëm ju takon, por që shpresoj të shihet edhe të nxis edhe të tjerë që jo vetëm të vinë ta shohin këtë, por edhe të ecin në këtë gjurmë, sepse ju keni hap një kapitull të ri këtu. Këtu janë bërë edhe investime të tjera kohët e fundit. Unë e di shumë mirë që do ketë edhe tjera, sepse ka interes të madh, sidomos nga ata që janë emigracion për t'i investuar këtu paratë kursyera. Por ju keni vendosur një gur të rëndësishëm themeli për një vizion tjetër. Sepse po të shohësh natyrën, s'ka asgjë mangut nga natyra më e bukur e destinacioneve më të famshme të turizmit malor në Europë. E s'kemi pse ta ulim standardin, e s'kemi pse ta zvoglojmë fuqinë të rejse të natyrës duke bërë investime që e kanë aty shpenzimin, por nuk kanë atë që është e domosdoshme dhe që ju e keni absolutisht 100%. Për këtë arsye kam ardhur sot që ta shoh këtë mrekulli nga afër edhe t'ju jap një simbol modest që është një medalje për meritat veçanta, të cilën për ilë vërtetës e kemi dhënë vetëm një herë dhe e kemi dhënë për forcat e kërkim shpëtimit që erdhën në Shqipëri në një herë pas tragedisë 26 nëndorit të shkuar. Dhe me thënë drejtën e meritoni plotësisht dhe ju jam shumë mirënjohës që ma jepni këtë mundësi. Ju keni qenë të katër emigrantë qysh prej viteve 90, jeni kthyer dhe edhe për këtë jeni një provë e madhe e të vërtetës që kush shef pak më larg edhe kush e ka vullnetin edhe durimin për të rezistuar fiton në çdo aspekt shumë më tepër se sa çdo të fitonte po të qëndronte ende në emigracion. Kështu që me shumë kënaqësi dhe respekt më lejoni që t'jau jap këto do kthehen në pjesë e atraksionit turistik të këtyre katër objekteve. Po vëdem maskën me që do afrohemi me njëri tjetrin. Edhe të parën e kam për mikun.
Kjo është përdalon në kronisë për... Historikun e bujtinës. Këtu reprezentoj agent s'ke për probleme familjarë nuk është mujtë me genë këtu. Njëjtë në gjahë falenderoj agent edhe këta tre djemë tjerë që kanë investu në këtë vend. Unë përvejt jam këtu nga Italia për me punu me ta në previzionin që kanë ata. E jo vetëm këtë, po edhe në malsinë e madhe si zoti kryetar e din, me Lake Shkodër Resort Agja që ka investu dhe ka fitu shumë çmime në këtën. Falim në dirit. Jeni dy nik, kështu gjitha shenë kjo është për nikun tjetër. Do t'i këtu e kjo. Urdoj dashur. Falim dhe dhe minister. Për respektin, për mëndësit në ave dhe për zhvidim në zonës. Dod. Dod. Dashka në ditë. Falem në. Urdoj dashur. Falem në zhvidim në zonës. Në në shumë një njësë për respektin në këne në vërë, të gjithë. Plum. Rovë që në bërë edhe Guidën. Faleminderit. Faleminderit shumë. Falte jo, fal me asi gjo, fal jush se ne të rast me thonë drejtën së kemi qa me jetët marit. Ja, këtët për rrugën e për investime se për rruga është. Ne në i farmyre kemi hap rrugën në kuptimin jo vetëm të rrugës, po edhe të shëmbuj të amarës, edhe të ardhjeve disit shpeshta këtu, fal edhe Paulinit që ka qenë shumë nëzitës, po edhe që është mikpritës i mafë bashkë me Toninit, edhe nëse kemi pas pak kontribut këtu, më vjen shumë mirë, por kjo është e gjitha 100% merita juj edhe keni shëndet edhe mos ndaleni këtu, po shkoni më tutje. Shpresoj. Medalje tjetër s'ka, po shkoni më tutje.